Në Kosovë, si pas masave të vendosura nga autoritetet për të frenuar përhapjen e COVID-19-s, ndalohet grumbullimi i më shumë se 30 personave në hapësira të mbyllura, po ashtu ndalohet grumbullimi i çfarëdoshëm i më shumë se 50 personave në një vend. Por përgjatë fushatës së partive politike për zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 14 shkurtit, numri i pjesëmarrësve në përtubime është shumë herë më i lartë se sa që parashihet me këto masa. Sepse partitë politike kanë një shumë të caktuar të cilat të pranojnë nga buxheti Republikës Kosovës, të cilat janë taksa të qytetarëve, që nërkupton që qytetari po i merë së mundjen, mund të merë Covidin nga partitë politike, tërsa gjobën prapë se prapë indirekt e pagun qytetarë. Kështu që po shohim definitivisht një mungesë totale të partive politike, të liderve të këtyre partive politike, ku nuk e kanë interes fare qytetarin, fare interesin publik, po interesin e kanë thjesht partijak, thjesht për ta shërbyer të marrin votat e vinë pushtet. Vëzhguesit thonë se shkelja e masave nga partitë politike është shembull i keq kundrejt thirrjeve drejtuar qytetarëve për masa kujdesi. Dhe fatkeqësia që ndërën tjetër që nuk janë duke u gjobitur, e kemi vetëm komunën e Prishtinës e cila ka gjobit disa parti që nuk i kanë respektu këto vendime, mirë po jo dhe komuna tjera, sepse ne kemi kërku në këtë rast si fëll, kemi kërku që ose në dhenat e disa komuna, po fatkeqësia që ndërën atë se ka një keqkuptim të që jashtu se kush do të merë të shqiptoj gjoba në këtë rast a nivelli qëndror apo nivelli lokal soj përket të bimeve të partive politike. Kuën kur këtë Evropa ose këtë bota përëndimore ka fillu edhe po respektën masat kufizuese e në anën tjetër në Kosovë për e shojmë të bime të mija njerëzve në përsheshe publike, madje për shojmë lider partijak të hy në përshtëpia të qytetarëve pa respektu asnjë mas, mënoj që kjo është mesazh shumë i keq. Përveç kësaj, ata tërheqin vretjen edhe të gjuha, si që thoni jo e përshtatshme politike e partive për gjatë fushatës. A mënoj që partitë politike duhet t'jenë kujdesshme në gjuhën që i përdorin, gjuhën e ndërsjellë, për shkak se pastaj ky polarizim mund të me rëshitë edhe tek militantët dhe tek elektorati i partive politike që mundet me eskalune edhe në konfliktit të ndërsjelta e pa më rasin në Skënderaj, nuk është rasti mirë dhe që në të lehen shajt mirë tek procesit zgjedhor. Të parti politike fushatën agresive nuk janë duke bënë në drejtim të arsvetimit të elaborimit të plan programeve të tyre se si të qeverisin nëse vijen në pushtet. Më shumë këto kë fushatë agresive është në raport me sulmet ndaj individve apo ndaj partive opozitare. Në këtë drejtim, unë besoj që tarifën apo kostën që ne si shtetë të paguajmë nga kjo gjupë dhe nga mënyra se si janë duke funksionuar dhe në më tani gjërat gjatë kësaj fushatë, është se sigurisht të kemi zgjedhjet më të këqija në Kosovë që në organizuar për ashtë zgjedhjet e vitit 2010, të kemi një raport me sigurinë negativ nga vëzhguesit e Bashkimit Evropian, po dhe ambasadat e huaja. Ambasadat perëndimore madje që para fillimit të fushatës zyrtare 10 ditëshe u kanë bërthirje të gjitha partive politike që të përmbahen nga sulmet personale në funksion të krijimit të një mjedisi për zgjedhje të lira dhe të drejta. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.